Mbritja një grupi inspektorësh të inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit në doganën e Hanit të Hotit, shoqëruar dhe me mjetet shëmbës, ka paralizuar punën e agjensive të sigurimit të automjeteve dhe agjensive doganore. Kjo për faktin se kjo skatë të tyre janë konsideruar të paligjshme nga IKMT, si terminali zhdoganimit ashtu edhe tek vend kalimi. Qindra motorciklista ardhur nga Italia janë detyruar të kalojnë afërsitë të terminalit pasi nuk funksionojnë agjensitë e sigurimeve. Janë rreth 70 motorra, kanë shku te Dogana për të bërë siguracionet, siguracionet janë mëllon, janë gjithë ngrevë, thot, edhe nuk e di motivin pse na kanë bërë këtë punë, thot. Ne jemi të bllokuar, thot, edhe përpara nuk mundën na me ecë, po spat me siguracionin e motorrit. Se çdo gjë mundet me ndodhë rrugë, kemi ata tragetin nesër në darkë në Greqi, edhe nuk mundën na me ecë përpara, thot. Fatkeqësisht ta kanë marrë përgjigjen për jo për sot, sepse janë ngrevë. Në doganë edhe janë zhbllokuar çdo gjë, thotë kë. Edhe nuk na kanë dhënë asnjë përgjigje. Këta thonë kena për të shkuar në Shkodër, edhe në Shkodër shkojnë tre motorra që janë të siguruar, si mundën me lëviz, edhe mundën me fol, thotë, tek në Shkodër te një agjenci siguracionesh për të bërë sigurimet se kanë fol në Shkodër këta. Interesimi ton tek njëri nga zyrtarët që kryeson te grupin e inspektorëve ju përgjigjen me dy fjalë: ka objekte të paligjshme ndaj duhet të hiqen. Ndërkohë brenda terminalit janë kioskat e 17 agjensive doganore, të cilat e kanë pezulluar punën, për pasoj janë bllokuar edhe në procesin e zhdoganimit. Shqetësimi jonë sot që janë aste pak për punët, është pa në prezencën i këmëtës, me makinerit e rona, një grupë punët që pat ju vetë aty prej 20-30 vetash, që vinë këto, kjo është i formë trysnije të presionit, në kanë ardhë me datë 27 mars, për kontrol, mbi vendosjen e kontinjereve zyra si i kanë metalike, mërëna territorit doganor, edhe nga kanë qëjtë paleje. Arsyja pse vinë, mas 3-4 vite shpunë, që jena ne ditë për ditë këtu 24-7, s'ka qëtunë, s'ka vitri, s'ka fest, që ne jena pushim, po jena në punë ditë për ditë. Këta ka nërë mas 3-4 vite shë aktivitet tonin këtu, në këta zyra tona që i kanë ble vetë, kur është formu terminali doganor, është bali planifikim për vendosin e këtu në kioskave, janë uniform që gjitha kioskat, janë rreth 17 kioska këtu që operojnë. Edhe këta konar mas 3-4 vite që në shujtën pa lenja. Lenja konsiston në lenje bashkis për vendosjen e kontinjereve që s'kan asë dysheme betoni, janë thjesht metalik para fabrikat. Ne kena kontrat që raje prej vites që paguim, kena një kontrat më është e jenë që paguim dridat, kena kontratin për shfrytëzimin e trulli që paguim doganës shqiptare, por që dalim tash mas disa viteve pa lenje, kjo diçka është diçka e re për ne. Në moment që ne do na hiqen këta kontinjere, siç pretendojnë ata që na palaja, këtu nuk do ka për të funksionuar as dogana. Sot momentalisht është bllokuar puna. Siç shifet terminali është me kamion në plot. Dhe kjo është vetëm një protestë që ne të na hapin rrugë zgjidhje, qoftë dogana, qoftë bashkia, dikush na dalin për zot në këtë drejtim, se kur i kanë vendosur kioska këtu, madje marrveshje nuk na ashtojnë asnjë gjysë fjalë për një leje bashkiake. Tek vend kalimi i kufitarit Hanit të Hotit janë kioskat e agjensive të sigurimeve, por edhe këto të mbyllura. Vetë për vetën të mundesht me hik vetë, sepse këta vine e thyjnë, e marrën me forcë. Që mas të kam ble me pare, edhe që mas me e thyjnë, ata unë e hoqa. Se më thanë hiqe. Hiqe se da e marrën ne. Sa me marrë ata unë e hoqa vetë, qova të shpia. Ja, sot e pashtu, 200 motora, i kanë gjithë pasiguracion. Sepse në udesht të hikim kioskën, të qonim shpi. Sot në karë i këmë tyja për me largu kioskat. Në kanon ultimatum për mas me shërbyje asë një qytetarit të asë një turistit, asë një qytetarit të Shqipërisë. Tu nuk e dim se që ka me bo, po e njësi mo për Shkodër o këti bojnë këtë dorë në rrugë, se s'kena që me bo. Jena zbloku 6 zyra, që nuk mund shërbim për asë një siguracion. Asë për qytetarit për me shku në Malzi, asë për turista që vinë për Shqipëri. Këta nuk një gjon me lëviz asë 2 km, se kanë frikë për nëjë rezikë, për nëjë gjanë, edhe janë shumë të impenjuëm për këtë mund. Kanë kontaktuaj të këmëtës, në kanë thonë mena gjysorët me hjek kioskat. Kështu në pikën doganore të Hanit të Hotit, para drekën e së Hënës ishte një situatë konfuze, se i përket pranisë inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit. Ndërkohë nga ky inspektoriat, edhe asë nga drejtoria doganave nuk ka pasur reagim për këtë gjendje, e cila është përkeqësuar edhe më shumë nga vënesat e krijuara nga pala malazeze, që kanë shkaktuar rrallë të gjata të automjeteve të tonazhit të lartë në pritje.